Livia dhe Mevlan Shaba konsolidojnë lidhjen e tyre publike tashmë. Ato përqafohen dhe puthen në sy të fansave të tyre. Madje ajo që shohim ne është se Mevlan Shaba ka vendosur edhe një unaz në gishtin e tij, të fejesës në dorën e tij të majtë, duke treguar dhe njëherë tjetër se tashmë lidhja e tyre është më tejet serioze se çka që më parë. Jam dehur nga Dashuria ka publikuar një tjetër status ai në profilin e tij në TikTok, duke treguar dhe njëherë tjetër lidhjen e tyre të bukur.